κνησί και μια μαρικία σε αυτή τη ceremonia κάτι με τσάμψο. Μου είναι καμιό που ζω η ζωή με παρά το σούμ σε 20 βιέτες, που είσαι και πρέπει να ζεύνει σε τσαβιές. Όταν κάνω σώρια από την κούσμα εσότ, με ρεζουτώ σε πράπνι ζεύ βιέτ κάμ τη σούπε, ζεύ βιέτσάρε σε δεσό. Βίτε να καλούαρ να ευρεσούαν σε μισιόν, βάσπε στουκτούρα τόνα παραλέλε, δεν κοντάρε, si missioni diplomatiche americane, università come Pascuola, Accademia Potrole Pace, Sertiera, Fiera, dei missioni in dettore, le titoli missionare Pace, vecchio grande delito di missioni. Mi vai a un rapon, cacci un sacco due tantiegas. De sot, partire tam de contar, i candani in versin credo de chan, i nei che mi rito un nivello in tasma, io sono ambasadore del Pace e Potrole, ambasadore in deri e di struttura vettona, κάρ βλερσίνι να είναι δε πρέπει μη δε τάν δε κοντάρ. Ωραία με τσάντα κάρ δεν είναι βλερσίν τσι ακτιβίστε εσκιούαρε νερζίμι. Και έπαιτ δε τσάν είσαι να ακαδημία από τρόρε πάει στον βλερσίνι που με βασκούαρα δε στουκτούρα τόνα. Έσο κυρού αρμένι με δάλει πορ κάτσε, με δάλει πρέ άρι, πορ δε πινταρεσά, δε πινταρί, εσκουσίε να σωτήν το πάγες σοτσιάλε γλωμπάλε, να σωτήν το νερζίμι. Πες πινού τα τότε να φάλνει, το που είναι η ξερμονή της δεσμή, το βούκουλιο νου το μορζίδενη, πια είναι το ριζόρι να τότε, πασάει ένι πλήρ, αφέρε κάνουν δόρ, διπλώματε, εντέρι, φορμάτε ζουρτάρε, σι δε πριντάρε σιού αρνιζίνη, δε σι αμπασαντόρ εντέρι, εμισιόνι τόν, δε το διπλώμα, κάνουν το σιρ, πια το ριζόρι, η ζώνη εμάδε, και πονώνε, δε προπάσχε, δε κουτώ, με ακτιβιτέ την εσάση, αρτίστε εμάδε, εκόμπλη, ζώνη, Τίνκα, Κούρτη. Εμείς έχουμε φορμάτι εξαλέν πρωτοκολλά τα διπλώμες με πριντάρε εσχιούαρε νερζίμιτ të cilën ka dëshirë t'ja dorëzoj të përmëtari atë famshme, që të nërë nga bukur këngët e vlorës e t'ju. Në ndërruar? Zenepe, ka të zosh? Ka të zosh edhe nërë që më natë të marë. Vëmëzërën më lartë. A tërë si qërshia mbi tortë, kemi medaljën brejari, si për përmëtare e shuar e njërzimit, në emër të Universitetit Komunë të Bashkuara dhe të misioneve tona. Atëhere, ftoj drejtorin e shqiptarëve të misionit diplomatik Pace dhe Prosperitet, doktor Dylbere Dika, të vi për t'ja dorëzuar medaljen. Ne jemi të gjithë miqë dhe mund përqej të them kështu sepse jam ndërruar të jemi keshë se cilit për jush miqë të pëdashur e të pranishë në këtë më shumë se sa dikindja, ceremonio dikindja. Në fakt, dje po shpletoja, sepse doja t'i përgatisja një shkrim gazetarës time të dashur, mikeshës tonë të përbashkët, por edhe ambasadores tonë, dhe të them të drejtën, më ka bërë dje, zbor më ka bërë. Unë dje pa aqe e vogël, po aqe e vogël për para kësaj gruaje, sa me vërtet, unë nuk kam se sa t'i them vetë murime, por t'i them, të dute nga mëso për ditë. Unë jam shumë i kënaqur të kem një grua të fortë, një grua që më jep jo vetëm emocion, por më jep kurajo të ecë për para. Unë jam i lumtur të të bëj sot pjesë, jo vetëm sepse ti je pjesë integrale e diplomatik mission, por vërtet mua më emocionon gjithë shka kjo ndershmëri, kjo loj përkushtimi, kjo loj njeriu që i ka kthyer një njohje në institucion. Unë thjesht jam një njohës e Zenepe Lukës që është pjesë e misionit tonë. Urime! Urime! Urime, da. Foto, prin foto. Foto me të nevejnë, hajde. Jam gjithashtë. Okej. Atër besojnë që nevejnë të natot një fjallë të bumur, dhe kohë? Shusam. Shusam. Okej, nërrej. E isa, po. Më
I ndërruar të motorë Shefki Hysa, dhe dashur dhe shtrejt Tinka, Irini, juve, të dashura mike të zëmërës time, të zëmërës që ka ju ka përjetuar që në fillimet e rajes së saj. Sot unë jam të jetë ngarkuar me emocione që është jashtë natyrësime në fakt, sepse në një ditë të shënuar të jetës time, të ditëlindjes time, të datës së lindjes, unë nderohem nga ju, nga ky institucion i rëndësishëm ndërkombëtar, edhe më besoni që sot unë ribetohem, si kurse ka ndodhur gjatë gjithë jetës sime, që sa vite më kam mbetur, të jenë në interes të shoqërisë shqiptare, të Shqipërisë tonë të dashur, të kombit, të paqes njerëzore, të dashurisë për ju të gjithë, dhe ma do mendja që derisa u bëra kaq dhe kam qenë e tillë, kështu do të jenë deri në fund të jetës sime. U jam një njohëse pa fund të gjithëve ju, që këtë ditëlindje ma bët shumë të shtrenjtë, shumë të vyer, një datë që do të fiksohet në jetën time si asnjë datë tjetër, përvashishë unë kam pasë data dhindje, vëshësysh, për shkak të profesionit, data të gëzuara për shkak të impenimit bashkërisht me fondacionin, me shoqatën Albanian nga pak, po sot, këj emocion kulmor. U jam minjohes, për mua minjoja është institucion, ju dua të gjithve, jam e juaja, jeni të gjithë të mi dhe qofshim të lumtur edhe të gjithë bashkë, sa më shumë mesazhe paqe dhe dashurie për njëri tjetrin në këtë shoqëri të trazuar. Mirënjohje. Faleminderit edhe një herë në emër të gjithë personaliteteve të shquara, si doktor Madhu Prishani, ambasadori William Weiss, e plot figura të tjera amerikane që punojnë për paqen botërore. Nderuar edhe jetë gjatë 20 vjeç mbesh. Faleminderit. Thank you.
vlerësoshe të propri, të vlerësosh me pak fjalë figurën e motrës tonë të përbashkët, punën tënde, sakrificat e tua, ti ke kthyer në shpenzim për zhvillimin e lirisë së grave shqiptare. Ti je një grua e shquar, nuk e them vetëm unë, të gjitha këto edhe më tejin. Intelektuale e spikatur, adetare nderuar, e respektuar, luftëtare e trime dhe guximshme, grua e besës, e nderi, e lezeti, e falodur dhe duarart. Kur linde ti, gëzoj Nermin Vlora, se stafetën do t'alim të ty, duke ditur, ajo se ti të ta bëjë shumë mirë këtë punë, si që ke bërë dhe po e vazhdon të bësh. Ti ke një humor të hodhë, që ky humor që ndronë brënda shpirti të njerëzve te për serios, në pasë e te prova pak. Në diesu kërkoj. Shko të Zenepe se... Bashkë të vëllonë! Shko të njësë! Jo, që e gravë! Kërri me të një gravë! A i gjarë në bilë për mërë shqinë, ka bërë shqinë. E gjithë të mirë, e ke të mërë familje. Për e nëzë, e të mërë shumë vite, e në mërë shumë vite. Me gjithë shpirt për ju, por të gjitha ju pa i saksuar me emër, sepse njemi, veqoj këtu brise i da me emër që i kisha nga 15 vjetë pa e pa, Xhaxhiu Ikulli, do një këtu përjashtë. Për aktore Lavdije, kisha që ka arë nga Vlora Enkas, për miket e mija shumë të shtrejnëta që djetë kush janë, për shpresa Beqaj, që ka lërë në gjyqet dhe ka arë dhe shikur ta ishi nga puna nesë. Por Irini Qirjako, Margarita, Tinka. Dhe veçoj këtu Vlasova Musta. Ajo foli gjatë për mua. Unë s'di shumë më shumë se sa foli ajo, por të rrugtojmë bashkë një jetë. Jemi, se një jetë mund të kesh me shoqe, po jemi në unison gjithkohë, edhe ta duam njëra tjetrën për 15 vjet është e rrallë. Gëzuar të dashur të mi, të shtrejnë të mi, gjithat mina, o Zot, i vare mirë, paqe dhe edhe dashuri, ta shi më varë me kjo medalja. A jetë të rionë, a jetë të rionë me një të rejtë të të shumë. Shau Zenepe, shumë ke stadion në kumë për janë, 20 janë, e që përshin, 20 janë. Non mi resta che tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri Zenepe, tanti auguri a te. Di più non ce lo fai. A presto e augurissimo. A bar. Sottolineo una grande donna, spero presto di riabbracciarti con tutto il cuore e mando un bacio a te e a tutti i tuoi ospiti. A presto rivederci amica mia, ti voglio bene, ciao! Vera është e mirë, keci është pjekur mirë, kaloj një ditë ndryshe. Njaftë të gjithë në këtë ditë feste të mike sonë të përbashkët Zenepes. Unë që po flasë për ju që nuk më njihni, nuk jam motra, nuk jam kushurira apo mikesha, jam thjesht dhe vetëm shoqe prej një jetë e Zenepes. Kemi qënë bashkë studente dhe atëhere nuk e mendoja asë njëherë, asë unë, asë Zenepja, që pas 50 vitesh, unë do të vija në ditëlindjen e saj dhe do të auroja. Për mua është një gjithë vete veçantë, është shumë e bukur, është shumë do me thënëse se si miqësit lidhen, rriten, frymojnë
dhe rrugtojmë bashkë me ne. Më quen Vlasova Musta dhe Zenepen e kam shoqe prej një jetë. Them se nuk ka gjë më të bukur në jetë, se sa të lidhësh miqësi, të lidhësh raporte miqësore me shoqe, me shok të cilët të bëhen pjesë e pandare jetës, të pasurojnë jetën dhe në ditë të tila thua, Samir i lumë si unë, apo i lumëja unë, që kam këta njerës kaq të mirë pranë, si që jeni juve të pranishëm sot në këtë fest. Dhe them se janë pikërisht njerëzit, jeni ju, jemi ne, që e bëjmë të bukur dhe e zbukurojmë jetën. Dhe prandaj shpeshherë ja themi vetes, por është e nevojshme të ja themi dhe njëri tjetri. Jeta është e bukur kur jetohet me ura dashurie miqësore, të pastra, të sinqerta, sepse ngelen të pashlyera dhe të pazëvëndësuara në jetë. Unë Zenepen e kam njohur kur erdhi studente, ka qenë e hajt me atëherë, ka qenë e dobët, por kishte një gjë krejt të veçantë. Me ato sytë e saj që i kam të fiksuara, shumë kureshtar, të etur për dije, të etur për miksi, dhe dinte, dritë në jetë, dritë në pen, dhe zëmërën plot me miqë, me shoqe, me dashamirë dhe me suksese. Në emër të fondacionit, i dhurojmë të tukë me lule, lule të ke jetën, lule të ke shpirtin. Të dashur të pranishëm, ju bëjmë me dhe se kam përgatitur, ju bëjmë me dhe se kam përgatitur këtë libër, kur neve të gjithë do t'i shkruajmë kujtimet Zenepes. Në faqen e parë është një si polifoto ku janë gjithë fotografitë të pranishëve, Xhaxhiu më falë mungon se e rivonë, Zenepen e kemi në mes dhe këtu se i cili ka foton e ti ku do të bëj urimin. Pasi të kemi shkruar urimin, këtë do t'ja dorëzojmë Zenepes dhe ajo do të ketë këto kujtime tona me fotot respektive që do t'i vlejnë për t'i pasur pa funësisht. Bravo. Urimin Zenepes. Gjithë të mira, këtë do t'a japë në fund. Fund. Zuar. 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 Zuar